Çfarë befasoi ambasadoren Yuri Kim në Shkodër? Ja mesazhi I fortë. Turit dyditor të ambasadores amerikane Yuri Kim në Shkodër duket se I ka ardhur fundi. Në përfundim të qëndrimit të saj, ambasadoria Kim ka përcjellë një mesazh të fortë të qartë mbi përshtypjet që I la Shkodra. Me një foto nga Kalaja Rozafa, Kim shkruan: Shkodra më tregoi dhe një anë tjetër të Shqipërisë. Shpresoj që të mos lejoni kurrë që dikush të ndryshoj atë që ju bë të veçantë, vlerësimin e kulturës, refuzimin e diktaturës, harmoninë, jo vetëm tolerancën, mes komuniteteve fetare. Faleminderit që je ajo që je Shkodër.